Faleminderit, shikues të nderuar. Jemi këtu te muri kinez për ta udhëzuar nga pak, nga pak, nga pak Valmir Bajrami. E hapi komën e djathtë. Nuk ka mundësi vetëm të kthej në mbeturinë. Shiqojë të shetë! Ja pra! Shikues të nderuar, e patë, hapi i parë, hapi i dytë dhe arriti. Shikone, shikone hap degët e të rrufeshmit. Mos gabo, mos gabo, të lutem, të lutem, mos idiot. Mos idiot, mos se do të ngulesh. Ja pra, ja pra, e kapërcej. Tetoazhi, ja, koko gjabo, ja, je, oh. Dhe këtu, në fund. Ja pra, ma.